Nuk do të besoni, 81 vjeçari Al Pacino i merr të dashurën, 28 vjeçare muzikantit të njohur, ajo Lëviz me elitën e të pasurve. Është konfirmuar se Al Pacino është në një lidhje me ishte dashurën e Mike Jagger, Nor Alfala, e cila është 53 vjet më vogël se ai. Me burime që pretendojnë se romanca e çifti filloi gjatë pandemisë dhe ende vazhdon. Legjenda 81 vjeçare Hollywood u pas së fundmi duke u shoqëruar me të dashurën e tij 28 vjeçare gjatë një darke me aktorin Johnson Momoa. Tani persona të brendshëm pranë çiftit kanë ndarë detaje të reja në lidhje me marrëdhënien e çiftit duke zbuluar se ajo lulëzoi për herë të parë gjatë pandemisë dhe duke shtuar se diferenca në moshë mes tyre nuk është një problem, pavarësisht faktit se Al Pacino është më i madh se babai i Norit. Al Pacino dhe Nor filluan të njiheshin me njëri tjetrin gjatë pandemisë. Ajo kryesisht shoqërohet me burra të moshuar shumë të pasur. Ajo ishte në një lidhje me Mike Jagger për një kohë të gjatë dhe më pas edhe me Nicolas Bergruen tha një burim duke ju referuar bukuroshes. Burimi shtoi, ajo ka qenë me Al Pacinon për disa kohë dhe ata shkojnë shumë mirë me njëri tjetrin. Diferenca në mosh nuk duket të jetë problem edhe pse ai është më i madh se baba i saj. Ajo lëviz me elitën e të pasurve dhe vjen nga një familje me para, tregoi burimi më tej.